Diskutuam bashkë me antarët e komisionit të pasaçëm të reformës drejtësi, antarët e opozitës dhe bashkë me ekspertët, për qëndrimin e çelikt që ka opozita për një reformë në drejtësi, për një proces konsensual bazuar në standardet e vendosura nga Komisioni i Venecias në 21 dhjetor të vitit kaluar. Për Partinë Demokratike, reforma në drejtësi është jetike. Një reformë në drejtësi e cila duhet të bëjë të mundur largimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar, por ta mbajë sistemin e drejtësisë të pavarur, që do të thotë të implementohet 1-1 secili nga 138 rekomandimet e dhëna nga Komisioni i Venecias në raportin paraprak të 21 dhjetorit. Çdo devijim, çdo fshehje nga këto rekomandime sigurisht ka qëllim vetëm kapjen dhe çimentimin e kësaj kapje politike drejtësisë, në cilën Edi Rama është në konflikt të hapur interesi, pasi do të kap drejtësinë për të mbrojtur kriminalët me të cilët fitoi zgjedhjet dhe me të cilët qeverisë. Ky është qëllimi vetëm që ai ka në gjithë të proces. Ndaj dhe Partia Demokratike do të vazhdojë dhe nesër të këmbgul në arritjen e një drafti të reformës në drejtësi, që në përmbajtjen e vetë, ky draft të pasqyrojë 1-1 të gjitha rekomandimet e dhëna nga Komision i Venecias.